Sezoni turistik në Itali ka nisur mbar dhe mund të vazhdojë edhe më mirë. Problemi është se menaxherët po luftojnë për të gjetur staf dhe kjo mund të vërë në rrezik 6.5 miliardë shpenzime turistike. Midis qershorit dhe gushtit priten 44.7 milion ardhje dhe gjithsej 187.7 milion qëndrime me fjetje, ndërsa 23.5 milion më shumë se në vitin 2021 do të qëndrojnë në Itali për të veruar. Vera e vitit 2022 po shënon një rikuperim pas 2 viteve të pandemis, krahasuar me vitin 2021 vlerësime tregojnë një rritje prej 16.6%, numra pozitiv, por ende jo të mjaftueshëm për të arritur nivelet e para pandemis, ndërsa i arritur mbi të gjitha turistët e huaj, frekuentimi të cilve shënon 25.7% më tepër, krahasuar me vitin 2021, në një total prej rreth 72.2 milion, një nivel me gjithatë ende në natë të vitit 2019. Ky është një sondazh i kryer nga qendra e studimeve turistike të Firenzës në një kampion prej 1589 sipërmarrësish mikpritës në Itali. Megjithatë, konteksti mbetet i ndërlikuar mes konfliktit në Ukrainë, rritjes së kostove fikse dhe faturave dhe mbi të gjitha mungesës së personelit. Nëse kërkesa për punëtor nuk plotësohet, rrezikohet oferta e shërbimeve dhe 6.5 miliardë euro shpenzime turistike në të gjithë vendin. Kësaj i shtohen dhe anullimet e fluturimeve verore nga linjat ajrore me kosto të ulët, një fenomen pa përshkrueshëm që shkakton dëme të mëdha për udhëtarët dhe bizneset, për të cilët nevojiten veprime urgjente, thonë ekspertët. Destinacionet më të zgjedhura do të jenë qytetet e artit dhe biznesit, për të cilat pritet një rritje e fluksit turistik me 23.2%. Një rritje e ndjeshme kërkesës pritet edhe në vendodhjet buzliqenit, e nxitur kjo nga kërkesat e të huajve. Bizneset në zonat rurale dhe kodrinore, po ashtu në vend pushime termale, gjithashtu kanë një kërkesë të lartë. Për bizneset në zonat detare dhe malore, të cilat shënuan vlerat e larta në vitin 2021, variacioni është vlerësuar me një rritje prej 9%, e ndërsa kërkesa turistike për këtë vit shënon një rritje në të gjithë vendin.